është absolutisht drejt e tij, por a funksionon? Është vetë fillimi, po është një program që kanë shpalos vetë 30 faqësh. Edhe është komplet i përgjithsum. Po na sot nuk u përmendin parti tjera, se këto po ngritet ideja që po e sulmoni PDK-n e po e mbroni vetëvendosjen ose një parti tjetër ose këtë. Na sot po flasim për PDK-n këto. Kemi ardhur të folim vetëm për PDK-n. Nëse flasim edhe i krahasomi partitë tjera, atëherë unë do marr ta bëj krahasimin. Po, programi i PDK-s i ka 30 faqe, programi i LDK-s i ka 300 faqe. Programi i PDK-s e ka këtë mangësi, programi i LDK-s i ka këto për parësi. Tash ose i vetëvendosë ose diku tjetër. Nëse e marrim na dhe flasim për programe, që unë i kam programet çto. Çka ku e kam këtu në telefon? Programin e PDK-s. Edhe ku si zelin premtim tyne, edhe e kam lexuar dhe e kam pa. Manifest, manifest, nuk e kuptoj. Pas 10%. Pas 10% e ka dhënë premtimin. E përqysh nuk e specifikon asaj. Po ja. Shtoj që kisha pas, kisha pas se e dhonin me ditë sa. Edhe unë kisha 50%. Po 50%. Pozita te me paga të larta emrimet politike 30%. Pensionet do të bëhen 200. Ky tregon në numra. Po tregon mënyrën se si do të rrit. Si do të rrit paga. Rrugën, rrugën që do ta lek si do të rrit. Po kjo është manifest. Shtoj që zonë, kjo është manifest. Po më nuk është që kjo sa interesant dhe omi i detajum. Valioni nuk i pat këto letra dhe shtyp, na? Kërë anisëm me folë për programin me detaje në zori. Jo, i pat, përmbi i pat. Aty në seli, po më nuk i ka printeri, a kanë shtyp mirë. Po në cilë seli jetë? Po, unë jam të gjitha ka pak. Aty për dhe këti pas kënë shtyp mirë. Kaldzën a Valion që është rritë në rogat se... Mitëm në kalëzën. Ja, pa në kalëzën të me konjesën. E, veç një sanë. Ja, mu në kalëzën të konjesën. Si, asë që a kërë të tonë, më në sënë. Jo, më në sënë. Unë e më asë që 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 e Ka mendime të lira. Unë jam te, lëvë me gjithë pavarën e shta. Ja e në albinin. Ma mirë me muze me lënë. Me ka du me kë një. Ma mirë me muze me lënë. Me muze me lënë. Ka zoma që do të telefonit. Dibran. Qëre, veç lëvë. Ani qarë. Nuk është të garën vë du. Jo, ama ty të në rëmë kërë kërë që të qarë politikë. Jo. Mos më bësit në dhe stikë berisha se dhe sa... Ti kërë më gjithë nuk më këpon, hajde Peqësaj listë, a peqësaj listë. Më ke marë si opinionisë i pavarë, da është të mbetëm. Nëse, na, ishtë të rëzash me kona, atë që... Me ditë, kërë debatuin atë që... Me mimë, në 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 Edhe e këni qitë bedrion, unë jëmë me grupin e Memli, s'na këni lanë. Edhe kështë që to, një që këtë që e të fërshotë pozitivit. E në bjëdhe me ju. E në shërë të përmenë dhe Dibrani dhe Zona, ja të përmenë si handicap, si mungis, se s'ka dojnë Memli, po ka dojnë bedria. Memli e ka qitë bedrionë. Zonë, zonë, se se ka qitë partia republikane në Amerikë, kryetarin për kandidat për presidenta, ati kush është kryetarin? Blerim, mas pari, po flasim për dy vende komplet ndryshme, edhe situatat ndryshme, edhe parti komplet ndryshme. Nuk do të thëtë kur gjo, nëse kryetarin nuk është kandidat për kryetarin. Jo, nuk do të thëtë, absolutisht nuk do të thëtë. Ashtë të kështë defekt. Unë u shprej, jo, unë të thëtë, do të thëtë, do të thëtë, do të thëtë. Unë e kam që një propozim, unë e kam një ide, e kam një ide, një propozim, do shta e dëgjurin. Pse nuk i bojnë të zonë 4 debatët më atë 4 kandidat për kryeministër? Mu balafaqu me një rritë? Mu balafaqu, po, mështë shpenzohet energji me militant, me partizan, me anej, një debat për veriu, për dialogu, do më në marrë veshjet veriur njëj, një debat për ekonomin, një për sigurin, edhe një për sektorët vital, administrat, arsim, shëndetit. Hajde, ti bojmë 4 debate, kësojmë ta 4, apo Bedria, Albini, Ramushi dhe... Lumire. Edhe shëshnia e she, këta njerëz a kanë vlera, a kanë për një menë. Në Amerikë e bojnë, a na... Se nuk e bojnë, a na... Këtë medjat me posë qoshe... Këqyri në shtramët. Sepse, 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 nese, jo, se... Le dalin ata, si kanon me dalin. Unë e dugi... Nese zdalin këtë, s'ka kuptim, më bërë haqë unë i pjesë. Unë e dugi tërkohen, po insistojmë në një element.
me aksy këti veni politikën normale, me aksy këti veni nocionin e qeverisjes. Qeverisjes. Për deri sa politika shpenzohet në takime me militant, ato flitën budalaleqe të pa fondme, se ashtu janë të konceptum ato. Të bohen mira vetë, flasin që fyre, ato. Hajde të bohen 4 debate, 5, 3, ose 3. 4 vetë, ta dalin e të shumë, a kanë ide politike për një me, apo kanë veç retorik, a kanë modele, nuk po flasë për zinë, po modele të trajtimin të problemeve, apo nuk kanë. Nëse ishë ndodhë kjo, atëherë qytetarët e kishin pa, saktësisht kush sa vlenë. Ok. Dhe ta bëjmë to, sa i përket edhe sa mbetet diçka tjetër. Jo, po du mi pyet vakt, se mbetën bërgj edhe, po, edhe zona edhe, edhe Dibroni, a funksionojnë fushatat pozitive? Ja, këta ja funksionojnë. Zona atë nëse... Si mes kërkurin e dukë, do më tonë. Se ona për shlojna, se disa erën të e është manifest nuk o program. Kur po vresin me qitë programin këta, nëse s'kam program. Vete për Bajdenin... Apo kanë me lau programin si vetë vendosja në fond, krejt, fillem. Do më thonë, komplet, si procedur për mund, së të mi, është ju e mjaftushme dhe ju e mirë. Sa i mërket, a mjafton fushata pozitive, më që e morë në shambull prapë Amerikën, që po e marë edhe në shambull Amerikën, është njërë me pa Kamala Harris shfar fushat e te gërbën ndaj Donald Trumpit, bashkë me gjuhen i ti, për gjuhen e Donald Trumpit. Kështu që diri sa e ka qujtë... Nështë ahupa e... Dhe, s'ka li dhe ahupa su. Po, im po, me fitu për të fejat e ashtë fushat. Po, duke me fitu. Na, po, shkë me fitu e djemë. Po, që shkë me fitu e djemë. Po, që shkë me fitu e djemë e vetë vendusë. Isha Allah fiton. Isha Allah fiton. Qëre, ata që kanë votu për para... Jo, mua pun duket kjo fushat që po është me ofru me vetë vendusë. Se kënë nuk do të për fushat me vetë vendusë. Kënë nuk do të për fushat me vetë vendusë. Minister apo në shtash. Balon, ta bëj një pytje. I djeti votu se qëtash. Te ato, qka, tu e shotash. Po juve që tash tri halmi, ju ka du së herë e keni ndru së logonin për shamë. Teja, zonë nga rruga C, rruga B. Kushtë bojni C. A e kam partina ara? Shpe di, për për qka asë nuk e di. Po tri herë e ndru së logonin, për nuk e ti va atë, dhe me bonë. Valjur komandanti, Liria ko emë. Jo, Liria ko emë. Po qërë me valjën ti për monë e mblemën e uqe kace për dri homë za jo. Qërë shkon gje punë? Po e kondre në më. Është për më krenu, e që e që zuhe ka, telefonë, e ta është bedriju mësë me e përmenë. Ka një me bajnë e sëllat zhvillimi ko e? Aje është aty, aje duhet me përmenë, membri duhet me përmenë, se është identiteti tyne. Apo këpëtën? Ngok, li në bërë. Edhe nuk nga kaldove që shërritën që të roga i nëzore dokumentat pe Selis. Mërë së kandidat Valoni? Mërë e nëzore se ja këshim përnë për tu Selia. Ngok, se qëtash për të kaldzej. Kaldëna që shërritën. Ja, vishë kimin kaldë, qëre, une... On e kompozicion këtu për dalën për ti. Po qitur dhe unë ka... E publiko e në sënë ato, veç me ma... Ti, do është me kalzu mu që tash me kënjë, apo kuptan? Që hënë me ditë, ti më shënë mu, e ti pa pozicion... Unë jam me qytetarin. Ja, kalzam, ti. Unë kam e karu. Do e formoj Valonasi, se keni... Do e formoj një qytetarin. Po e, unë do e formoj një parti treti, se paske një është to. E në dalë të sonë të qështë. E, dhe, koalicion të ne e qyrë. Unë e do adres, si pavarën ato... Pa, adres ti formoj një listë të qytetarë. Ti e vjetë Bedri? Bedrion, zotë Dibran, e ka përmendu që kënë, edhe e ka kapuqin me emblem të uqe kënë. Ta shkjo vo, pa e që e kina po, më mërë. Ashtë pyqja, a funksionën fushota pozitive. Mune nuk me funksionu, mune me funksionu, po mu ka do që për të kërë ka më të mirë qenë, me kërëtën e nga pesnike, Semi më kërkon valla. Semi më kërkon valla. Mane se sinceriteti, jam është gjithë pozitë. Shumë sinceritet. Po dhe jam i është të valla. Pa qëllë është i jo të be. Sor do e formoj një list, do futem në zjedhe dhe ashme. E, që njërë me vaj gare me që... Gjohë më në përkët. Se u përmend disa herë, pro...